Kina po avancon me shpejtësi në fushën e inteligjencës artificiale dhe robotikës, duke prezantuar robotin humanoid Sea Light S1, i projektuar për të kryer punë të përditshme shtëpiake si gatimi, larja e rrobave dhe asistenca për të moshuarit. Lajmi është raportuar fillimisht nga South China Morning Post dhe është pasqyruar më pas nga media të shumta ndërkombëtare. Roboti është zhvilluar nga kompania kineze Giga AI në bashkëpunim me qendrën robotike në provincën Hubei. Në videot demonstrative, Sea Light S1 shihet duke prerë perime, skuqur vezë, futur rrobat në lavatriçe, rregulluar krevatin dhe hapur perdet. Sipas kompanisë, roboti përdor inteligjencë artificiale për të kuptuar vetë detyrat dhe për të planifikuar veprimet në kohë reale. Sipas raportimeve, Giga AI planifikon të nisë testimet falas të robotit në familje në qytetin Wuhan gjatë vitit 2027. Prioritet do t'u jepet familjeve ku jetojnë të moshuar, fëmijë ose kafshë shtëpiake. Kompania synon gjithashtu të ulë çmimin e robotit në $100.000, rreth $14.700 amerikan.